Instagram familjare të personave të zhdukur gjatë luftës në Kosovë për një viti kanë hapur një pasiçeri në qytetin e Gjakovës. Ato thonë se ngritja e saj, përveç mundësisë që u krijon të mbajnë veten dhe familjen e tyre, ndihmon edhe në përballjen me trashëgiminë e dhimbshme të luftës, që la pas mijëra të zhdukur. Korrespondentja jon, Edlira Blaca, u thoi drejt Gjakovës dhe na solli këtë material. Nëna e Duararta nuk është një pasiçeri e zakonshme. Kjo pasiqeri e cila ndodhet në qytetin e Gjakovës është nismë që ka bashkuar katër gra familjare të personave të zhdukur gjatë luftës në Kosovë. Bartësja e këtij projekti, Supije Tafarshiku, e cila gjatë luftës ka humbur tre vëllezër dhe nipin, thotë se nisja e kësaj ndërmarrjeje nuk ka qenë as pak e lehtë. Vërtet, kjo lami lëp material të shtrejt, lëp mjete pajisje moderne, edhe pse jemi munu me këto dur tona, për mi dëshmu që jemi në Natura Arta, me këto dur jemi mundu mi bo shumë gjana që i ka kërku konsumatori. Do më thonë me mjetë primitive nashta, po ja kemi dalë. Gjeva Krasniqi, e cila humbi bashkëshortin gjatë luftës, thot se puna në këtë pasiqerie ka bërë të ndihet e dobishme dhe më e fort. Nina shumë mirë kur vi këto, punojmë bashkë, ndajmë ato që kemi mërzite, pavarësisht çfarë jetë kemi, çfarë mërzie kemi, që një vjetë gjysë, nuk një vjetën këto shumë mirë. Por qëllimi i kësaj nisme është arritur vetëm pjesërisht, kjo nga se në aspektin ekonomik ende nuk po arrin të siguroj jetë më të mirë këtyre grave dhe familjeve të tyre. Lokali është në katin e dytë, kemi nevoj një lokal poshtë, që frekuentohet, do më thonë që ka me pas njerës, kanë me na vizitu, pse jo edhe mi provu prodhime tona. Kemi njerës, kemi gra, kemi nona, që ato institucioni nështë ta nuk mujnë marrë dhejtë punësimin një institucione. E kjo për ne është shumë e mirë që këtu kemi bashkë të punojmë, që me djersën tonë ta fitojmë. Nuk kemi familjarë, që dhe më thonë kemi, jemi të godit në luft e kemi nevoj për lëmosh. Jo, kemi nevoj për pun, për mes angazhimit mundi pak më të fort, më të fuqishëm, që dhe më thonë jemi të fort për me fitu vetë. Gjakova është një nga qytetet më të prekura nga lufta në Kosovë, që la pas vetës mbi 10.000 të vrarë dhe mbi 5.000 të zhdukur. Një pjesë e madhe e trupave të zhdukurve u gjetën në varreza masive në Serbi, ku ishin dërguar nga forcat serbe në përpjekje për të fshehur gjurmët e mizorive të tyre. Ndërsa edhe mëtej nuk dihet asgjë për fatin e 1660 personave, pjesa më e madhe të përkatësisë kombëtare shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Gjakovë.